Për afro 2 orë ish Ministri i Transporteve Edmond Hagjinasto dha shpjegime në Prokurorinë për krime të rënda, në kuadër të hetimit të qelur për aferën me fondet e rrugës Tiranë-Elbasan. Deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim ka përcjellur pragun e institucionit në orën 12:20 të së hënës dhe u pyet në cilësinë e personit që ka dieni për rrethanat e hetimit, ndonse organi i akuzës është duke kryer verifikime dhe rreth rolit të tij. Burimet janë të rezervuara për të dhënë detaje lidhur me çfarë deklaroi Hagjinasto përpara prokurorëve, por ja çfarë tha ish ministri për gazetarët, teksa linte ambientet e organit të akuzës. Jam thirrur si person për të dëshmuar për projektin e rrugës Tiranë-Elbasan, që siç e dini është në hetim. Për çfarë ju pyet prokuroria? Për ato gjëra që kanë të bëjnë me përgjegjësitë mia si drejtues politik i ministrisë, ish drejtues politik i Ministrisë së Transporteve të Infrastrukturës gjatë një periudhe të zhvillimit të këtij projekti. Faleminderit. Më herët ish ministri i Transporteve nga radhët e LSI-s u shpreh se ishte i gatshëm të verifikohej nga prokuroria, por nëse do të goditej politikisht, do të përgjigjej me të njëjtën mënyrë. Hetimet për aferën me fondet e rrugës Tiranë-Elbasan nisën pas kallëzimit që bëri Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë në dhjetor të 2017-s. Deri më tani në pranga për akuzat e korrupsionit pasiv dhe shpërdorimit të detyrës, kanë përfunduar Dashamir Gjika, ish drejtori i përgjithshëm i rrugëve, dhe Alben Salite, Alex Qurduka. Sipas prokurorisë, përmes amendimeve të kontratës bazë, ish zyrtarët kanë përfituar në mënyrë të paligjshme. Dëmi që i është shkaktuar shtetit për llogaritet në vlerën e 54 milion dollarëve.